Qa po do me bo me këto bana, bir? Ku i mora, qa me bo me toa? Mi shit, bir, apo të mi shtra zhelit në zallë? Qe ku i ki pare, qe? Pëti ftyrën e ki me ngjitë internet me bir, ja me shit bana, kush të beson ty, o bir? Dim, shkina pe gjina dikun një hije, po ullëm, i marrëm një 3-4 shishe ujë, e piti qilim, piti pim, e piti hajmë, ketë një ka një, lake gike, lake gike, lake gike, ma kollaj e kena, unë po menoj për veti. Do me thënë ju s'po m'besoni mund që i ses, ha? Hajde mi ju kallzu qysh bëhet pazari. Hajde menda. Shkrep zilit, kese Kassandra, hajde bujrë myshteri. Përshëndetje, urdhnoni. Përshëndetje, kemi ardhur mi prezantu disa barna nga depoja farmaceutike. E jona, ha? Gjica, Barbara Nostri. Nostri, nostri, nostri. Rexi Hidrosol, zgjidhja e vetme për dehidrim, nëse keni problem me vjellje, diare, ose djersitje të shtume, ose marrje të pamjaftueshme të ujit. Trupi humb elektrolitet e saj, apo di me shit, bir. Shuj tash, a e din çka janë elektrolitet? Hm? A din kur thojnë populli për shembull, jo li kështu trupi, ai ki hup lëngjet, a din? E çajo është për shembull që kjo ti rikthen krejt ato. Çfarë gjuhë të folbi? Kur nuk e di, bir. Faleminderit, po. Neurospin, shoku juaj më i mirë për rigjenerimin e sistemit nervor, ndihmon edhe në lehtësimin e simptomave të neuropatisë diabetike. Ose për shembull përdoret për dhimbje të përgjithshme, nëse i dhem shpina për shembull këtij që është i trash, e përdor që ta, ose këtij koka për shembull se o pa qef, e përdor që ta, ose atletit i dhamin komë se a din, o lig për një herë kështu, e përdor që ta. Për shembull, ka edhe vitamina, ka vitaminën B, UMP, kolin ka, kemi edhe produkte tjera për shembull. Që kjo është për helmim, për shembull, e vëtin, ose që kjo për imunitet, imuno super booster, ose për shembull e ki për Forvax C, për vesh, a din kur gjuhesh në bazen, muloj që ti ujin vesh, që kjo nuk të len me hi ujin vesh, ose nëse të ka hi ujin vesh, kjo ta nxjerr ka ka dole, a din me spray. Që shpeshojnë për shkrimin e paske marrë për Instagramit të Ozofarmit. Në që ka lidhje? Po këto produkte janë treg që 2 vite në Kosovë, përfaqësim për këto produkte e ka Ozofarmi, edhe janë prodhime kroate edhe gjenden në gjitha barnatorët e Kosovës. Shit, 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 shit. Na fal motra, më stani se këtë vetë kena mi pi. Unë i pari janë njëse që më stanini. A muj mi pyet ku i keni marrë këto produkte? Këto produkte i kena marrë që to në paketa? Po. Qysh me ta shpjegu, këto i kena marrë te kjo rruga kur i këni birë, se i ku marrë në shpejt që to. Jes, po i këm birë se tha i shras. I kena marrë te rruga, që me ta kaldu rrugën shtu? Ku është që? Ete, i këni birë, i këni gjithë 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 A mjeshtër internetit. S'po më keshët, pa lidhje, s'po më keshët, s'po më keshët, dhe për mirë. Repost, like, follow, comment. Shumë bukur po do kesh, qka ti kisha qu kamt. Që shkruhet me kamt, kamta, ka, kam. Këmboret. Kembet. Jebe kamt, ti kisha qu kamt. Pa lidhje, lop, e mirë, like. Që birë, që, që. Lop. Që, që, që. Gruja makaronit është nuna e tina, për del. A pise? Në fakt është baba se ajo e ka ndru gjinin. Që një së birë? Që, çfarë cope që e motra jote, a din? E mesmja. Je, me shumë si e modhja. Ti po më kallzon për motrat e tua? Si ja pranonu, që në be birë, që në be djem qa dhezë, veç që në qa dhezë. Njone të lo kirë në vetë, dhe më thonë 1 milion shikime. Kqyre, veç qëne, qëre çka shitet sot, qëre, qëre, qëne. Që në më rëbojmë diçka, që në më rëbojmë diçka, që në më se kur njetë ma let, edhe ma shtrejt nuk jenë shit por, thot. Ani, po hajmë pasul ma shpesh. Jo, seriozisht. Mire, kom një ide. Pe bëna një podcast, edhe live të shku, po pordim, adin, po të shkullavëm, po të shpërthejna, po të Kit... Në sluni mëre kohë që mëre rënë më në lidhje se për në me jam të fol. O djem. Mo mërë se për një me jam të folë vëllaj, qëre, hajde mëre bomi, bomi inflacionera. Influencera, po më. Po qa se dhe birë, o sen s'na vynë, telefonat i kem, një mikrofon. Nesër, edhe pak me menu. Qëto të fundit e kjo, i kom unë pak problema, din, se haroj me menu. S'ke nevoj be birë ti, ti nuk ki nevoj birë me menu heq. Ti birë veç punon, unë e menoj. O birë, një video na vynë me dhez, me i virtuale birë, u kry. Viral, me shku. Po de, që si? Birë na thirën me bo reklama. O birë, thojna pare, thejna rak. Lënë më këta telefonat mutit, o birë. Lënë më rëzë, apo më njëni që jam ndongër më të volë. Po, ti gjithën birë nuk e ki sefte. S'pe di për çfarë muti ke të hangër mët. Bje. Hajde se ka kush e lun budallin, e vëtim. E birë ti e mjeshtër për me lytë budallën, nuk ka kur kush më mirë se ti që lun budallën. E ma unë ta luj mirë edhe nonën. Hajde birë, pra, po me nëna serios, qa me bona, hajde. O birë, së këshirë me vetë pa lidhje i bën të uat për birë. O birë, ditë sodet çka të bjen në men, mund është me me shit o birë me qitë, qa të quhet o birë? Po për shembull birë mu që tash nuk e kam qohet. Po metamorfozë me birë ke, Metaforë, për të me thunë. mos ma më korë ta rasi shpull, da telegrafi. Ti po më gallëzën. Që po po, që po më ti dikush. Halo? Po, përshëndetje? Dele? Po, dele, ish, pas na qitë, a? Po i kam një, sa po, 200, po. I kam të edhe që kanë i qëtash në bylyk. Po. A folim kur fladitër, vlotkëm. Hajde tung, me të mira, ciao. Popull sabërli. Në ditë sotit po shitet gjithçka. Krejt në varet çka e interesu me ble, edhe çka po blen. Bënu gati, knaq në ndeti, se erdh shtatori. Shtatori është muj i premtimeve. E pse kështë? Në tetor janë zgjedhjet birë. E në shtator vijnë ta lodhin bëthën me premtime. Do me thonë premtimet më të bukura që ke mujtë mi pa në herë. Vitin e kalum, jo po më fal, para 4 vjete, na patën premtu shkolla. Na patën premtu qerdhe. Na patën premtu asje yzët Hollywoodit na për tokë. Na patën premtu liqen artificial. Vishin me bujtë e shpia, na këqyrshin fëmin, na shtishin gjumë, na qetshin çaj. E në fund, qa fitum? Fitum do sabër, do asfalt keq, edhe do burgje. Po nashta kësaj here premtojmë ma për toke. E birë kësaj here ki premtimet në nivel tjetër, mojë që po të mojë men që po të të lirë Latifi. Këtë herë ki premtimet deti para shtëpisë, deti mbrapa shtëpisë. Prostituta në vende publike, digjitale. Që si premtimi keme pas? E ti për kënd do me votu? Nështë ta ma mirë birë shkon më në vetë, për kënd s'do me votu. Unë s'ta votoj kërkon heq birë. Nuk ta votoj se nuk bona pjesë e korrupsionit. Hani këta të ritë. Këta të ritë që mu kanë bo, që po më shkojnë në parlament aty, në trener ka veç me s'me votu. A di që po më vjen më të shumë ti nati? Po më vjen i nati për do deputetave që kur njetë, do me thonë nuk i ke po të e qelë gojën edhe marrin rroga. Marrin rroga për parët tona. Po s'ka faj bere ne të kocë që po shkon pjau lidh dyrt me ata flasterat. O të isha konë si aj me zinxhir, isha shku ja u kisha lidh dyrt, do me unë i kisha lënë qatë mrena, deri sa t'ishin marrë vesh. Fryma jo nxoftë. Qërë që po jo them? Mos e mujt me jau kthy populli, besën po jau jep, ndërgjegja kam ju bo, për hapa kam ju bo. Dele o birë që ki? Pa jeni të, unë a jeni? Po de po? Po, po. Qa i ka thonë Rrmoj Salpistrës? O, çfarë krymadhi! E, shikues të nderuar, këtu e kemi një vetur kerr, e cili ka katër karrika, është i përshtatshëm për fëmijë të lazdrum. Do me thonë, vetura ka tavan edhe dyer, i vin pe shtëpisë. Edhe ki pekur. Bir, bir, nuk e kom prek vet, jo kom harru. Qysh be bir po më hyn në megje mu, po unë e harroj këto qa ki? Bëlli be, bëlli be mua të bojnë edhe njerë, qysh be bir ke harru, po ma bre bir. Hajt, e se bojmë edhe njerë. Hajde. Hajde. Pse si e të dal bir? Po e lëshut. Po de? Po e po. Qa i ka thonë voja pulës kur e ka pa për herë të parë? Nuk e di. Asun, këtu e kemi një veturë e cila është e përshtatshme për vjehrrat ministrave. Është e mirë, e lirë, kushton veç 900 euro. Kabllat në dorë, o, çelsat në dorë. Ka katër dyrë, ka një gepek, një tavan, edhe motori punon si motor. Prove. Ja, myshteria jonë i parë. Wow, shife, shife, çfarë ve veture? Me sa duket e keni në shitje. Po, po, E, a ka mundësi ta marr ta provoj të shkoj deri në Shqipëri? Dhe pastaj të kthehem. jo. A ki familje? Jo, nuk kam. Po, be birë, dush me thonë? Po? Po, be birë. Po, kam, i kam një 17 familje. Wow, çfarë konference! Koincidencë, beta qift konferenca nunin. Pse be birë po shon? Pse birje ka ja ujtë, s'po di me fol. Po e prishe be birë të me kthy edhe një herë tash? Edhe një herë. Hej. Çfarë befasie, wow! A do një vjerën? Po e dua shumë, po nuk kam. Po i lup, kam dësh me thonë, o budall. Shka më birë veç të pjellsha një, po harroj e birë. Po qysh be birën, do duhet me bo tash edhe një herë, e prisha apet o birë. He se bojnë edhe një herë. Hajde, okej. Që o bëni të kjerë jam, e? Ha? E do të kjerë, të minja! E, Qyre unazin. Unazin e seminareve. Shumë i ka zgo qaj seminar. Ma ti, një unaz nga seminari. Jam. Duhet me bo prova para se me gjiru. Nuk bën kështu. E shumë e vërtet. Na duhet mas pari me provu, a mujna me majt prova. Se tu provu me provu provën, të na i del sprova. Që kjo del më duket. Po shkon ki be birë. Posh. Atë teze, posh ata fëmijë, ata nipa. Që koncentrohesh be birë. Nuk fol be birë pa lidhje. Mos u fol pa lidhje birë se pa pushët rejo i lup. Bir, nuk dhezin qëto be bir. A bëdim, Te na kena qef, si me thonë, aksident, vrasje, e gjak, e, a din kësi video njerëzve që jau trubullojnë ftyrën me blur, a di që jau trashin zonin, masakër, oh, që si kena qef na, bir, a bëdim. E gjeta. E gjeta, bir. U koncentrova edhe e gjeta. E di shpia bojna. Unë jam një kalimtar i rastit, edhe ti bir je tu e lpi një akullore. Kur të shone që ti je tu e lpi një akullore, thëm, save je tu e lpi o bir. Edhe ti s'më fol hiq, edhe unë e të najtë kapit furri, dhe isha vinë policia. Me, ma, me, ma bir. Jo, ka më re që Hiq be birë mos fol. Hiq, a bën hiq mos me fol, mos me menu hiq. Qa ki brite, që ju qalë bëll ide mirë ke? Pse për rren o birë? Pse më birë për rren më një tranu më dozë, të shdo të jau bo rrafsh? Tani po qohem, po po përdhim, po bojnë më gjithë ka. Mirë e ki edhe ti e ki mirë, edhe unë nuk e kam keq. Po du me këshirë o birë, du me bo diçka që na munon. Diçka neve që na munon. Për shembull, që të munon ty birë? Kur të hani si omletit ftoft që kushton 5 euro, këtë barkun me turbullën. Që, shumë ide e mirë, rritja e çmimeve, që çfarë teme? Mirë. Edhe robin me, me shti? Tu ta shifsha robin në nëmës. Gjithë çka me lidh me robi. E, em, a vëdën me ta lidh me nënën tëne? O ka, o ka la nënës tënë. O ka la u qkurit. O, doj, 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 doj. Buan. Pesë e marr e 60, i kom 3 gram edhe paret ku let, hit, hit. Musi, mos dilla. E, ba, Urime, ki fitu një Golden Eagle. S'mëj me te pse është e jemje. E Giq, për çka dashte me fol? Ore, doshta me fol për diçka shumë interesante, po harova, për diçka që kish të dosh me thonë. A më duket për rritjen e çmimeve? Po, bravo, bravo, fenomenal. E ki fitu një Golden Eagle, po s'muj me t'ep, se une kom e pi. E pe, Irani u qu sulmoj edhe ndikoj të na. Pej 5 euro u shtrejtu bari u bun 10 euro vlla, nuk pe kuptoj. Ku na mas larti deri te kufini i Kosovës shkojna e marrim edhe e bina qitu e sakatojna e pina. Po nashta ma mirë bre Giq se po thojnë shumë e damshme. Po është e vërtet nasht nashta ma mirë me ta qi atë nonë me t'rrok shuplak në kaf t'kres e t'i qit sytë doq. Qysh be po m'është me fol qësi sene? 90 milion banorë do me thonë kanë dek pi alkoolit, 200 milion banorë kanë dek pi cigares edhe hala ta shesin te hunt. A që unë sa e di me temën, bari, pi bari kërkush nuk ka dik. E në plus është ilegal. Po veç prapë unë të kisha sugjeru me nal kejt. Po, është e vërtet, edhe unë të kisha sugjeru me nal kamerën, me s'pari, mu largu ti pi qitujt, se po ta nali splifin në sy, po të shka për derdhi krejt. Hajde, nale, nale, nale qëtë kamerë, nale po të them. Nale o burr, nale, nale më zëmë bëq tila. A e të shku mirë? E mirë. E në mirë, mikrofoni, Mirë, test, mirë. një, dy, një, dy. Hajde. Hajde, tash po hi. A u lshut, po. Po mos e ma motrën. Përshëndetje shikues të nderuar. Pasi që e kuptuam se Rabi është duke u shtrejtuar dhe duke lulëzuar, unë vendosa ta bëj një plantazhën time dhe të krijoj ca fije, ca fije. Besoni e kam rritur me duart e mia sikur të ishte djali im. Kape mu pak, o bir, kape mu, mu gjirëm. E, a është indoor a outdoor? S'është as indoor as outdoor, është korridor. E kom rritë në korridor, të na i thash atin, të qes jashtë, më fal veç pak. Hajde myshteri, hajde urno, urno, urno. Urno, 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 merr sa dush ti. Mirë, mirë. Merr, merr. Merr pa dhimë, që më konë bahçe tone. Mushe, mushe kesën. A pe don ta bi edhe një qesua të zezë? Jo, jo. Moshe pe vlla, moshe më shtanin, moshe. Shumë, shumë dëshlirë, ko ke ti? E, duhet dëshlirë më konë me klienta. A është i fort? I fort, që doni me pa kështu live mes njëni tjetrit, une e kom lepsht një, e pina, edhe në mushit mi bo dy germa bashk, juve fjalën ja u jep që pa pare e keni të njëjtën. Ja, une e provoj ku të shkoj në shtëpinë time. Jo, jo, asnjëherë, asnjëherë, sepse klienti mi parë duhet ta pi një. Jo, jo, unë e provoj në shtëpinë Jo, jo, time. duhesh me provoj, më Jo, jo, unë e... O, bir, oj lup. Po që shngrej unë e gjithët, ja e lupa? Jo, pe peshe, te pe, a u pres video, po nuk shkon kjo virale. Që e prishe, pe pirë, sa kem të e përfërdu? Po që shngrejet bagremi, o fish? Nuk ka babë grem, kjo diçka, është, që është? Ma që jena unë edhe ide. Unë nuk livrite pa e pi. Veç po shkejnë që ta shku doni do na shkojna. A e ki mësëm gjirani? Bje, une, kisha thonë me bo diçka ma brutale, apo din me shku viral edhe një po një me shku. Qa është të virë? Për shembull kisha thonë mi studiu eskortat. Apo din, se unë jam kun ma krav një ku. Vice e lash qatë ditë me cigare, ne kum luni dhe ata. S'është ide e keqe. Nuk është ide e keqe. Ja, po nërët pak. Ja, po nërët i bese, ko gjaflat, ko ka po. Bagram ke ngrej, bir. Njeri, qëtu që mu bo ushel, se dibe po më kruhe diçka e. Alla bir hitha po më doket pas ke ngrej. Hitha? Po. Jo, jo, veç vërti. S'kom Jo, një. po, vëlla, hitha. Jo, veç që bo diçka po më kruhe trupi. Ha? Që u bo mëre? Ki trupi e kam kruhet pak? Po djem, a shkojna lahëm bre më shohu? A ikim, a ikim, Oh, a ikim. Ik futa korin, futa korin. Prostitucioni të na shkon flok. Ta bëna me syja e vrite. Se kishe me ironi, atin, kishe te kupton ti sarkazmin. A ka të na eskorta? Sa dush? Ej, sa dush, ko ta gjenë do njëti brazilian kënë midis Prishtine. Ka edhe Moldov, Ruse, Afrikane, ka të lifare. Po, me kokale zgjell, si Bostonin. 200 euro e kanë natën, po nëse do me t'arë në shtëpi ato ty, 400 euro. Shumë mirë për dëshe që shkon kjo punë. Që si di une, që si di, u pa da ta qëru një emionin. Ku qa si takvati s'kom po, a? E, veç të na e përcjell qa online, a din qa po bën, ku po shitet, ku po shkon. E, jeta. E, a mund është mi vrejt në rrugë? Në rruga, si ti ishe dy të huja, a din, me papuqe, me pijame, të vesh, të të shku në market, e din që jo në shkurta, do me thonë. Qatë relacion e kanë, banes, market, market, banes, a din. Të na mani shkojnë në Tiranë, pi Tiranë shkojnë në Shkup, pi Shkupit vinë Prishtinë, a din që ky trekansh është, që trekansh i makrovave. S'pa di me lujt, keq, ti as për Kosovë s'kanë mi të marrë. Shit, qa shuti Sabia. Ku... Gjithë më kanë thirrë, se shtu a din mi këqyrë. Kur më kanë shti me lujt? A pe gjera më birë? Të, mirë është. Dëve, për në Po, po, u kry. Radostine. Pe, përshëndetje! Kjo është Radostina, bici Bugarisë. Kjo din edhe shqip, do me thonë, që ka jetu këtu në Prishtinë edhe ka vepru këtu. O, kënoha që në Prishtinë. E, përshëndetje. Përshëndetje. E, deshta mi u pyet diçka. Pse, qysh përfundut që të ushit kështu? E, kushtet e vështira, vllavi jem. Kisha qef me kry fakultet. Babi s'kishte para. Edhe e pash që knaqësia paguhet. Thash pse jo? Wow, qa ngjarje e dhimbshme. Sa e ki çmimin? 70 euro. Fal, ku ke? Fal, po nëse më pagun, do me thonë cigaren edhe bukën. Fal. Klienti i ri, hajde. Ej. Hajde klient. Po, merre çta. Hajde, niso. Hajde. A për na kap ti ve. Hajde. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni dhe si kaloni? Mirë, mirë. Si je ti? Mirë, faleminderit, si një Tarzan i vërtet. Shumë mirë po kesh. Ta nksha gojën. Edhe unë e ty, të krejt. Prej thojve të kam se dejnë në pëcër këtë kresh. A vën qështu që shina të nxehtë për 50? Ajo nuk bën. 52? Ja, as për 53 nuk bën. Shumë e guximshme të këkshe. Edhe ti, Po pse s'po lëshohesh pak? se s'po du. Po hajde e kemi një natë të zjarrt, po të hapareshëm ka pak. Dush me pagu. Po sa po thu ti me të pagu bukuroshja ime? 70 euro. Po a? Po. Po shlirou pak, pse jo? Mos më prek. Afrohu te une. O, gizho bir! Ku ku bir? Ma bre bir ma me si perika bir se vallojnë po ma lunë trunin. Lob, a liridoni jam lob. Po ani ti fol si liridoni. Hajde veç një dy sekonda bir. Lëshoja bre perika veç një dy sekonda se kur s'o knaqem. Atëherë, që kesh të tonë si dije? Mo e bishte? Të bir, Na, qëre. Ne jem konë të gjeru këni. po di që ashtu jam the? Për bir, që ashtu e konë. E, të zemi. Hajde. E, që, që. Që këtu, qëre bir. Dul, dul, dul. Si bukune Ukrajinës. Ose Budapestit. Afro, afro, il zoomin ka goja. Na po, a? Po, po, ka vjen qëre o afru. Na këshyrë. Tani të më shpionua? Fali, bir, fali. Ha? Hajde, fali. Unë i pare? Fe, fe. Përshëndetje. E, më falë, deshta mi u vetë çfarë çmimi keni? Që unë e pe foli bir. A je indore o dorë? A, a të teraf edhe ty? Pak po. Hajde, raf. Ju po një me psikopata jeni direkt në shtime ju kësha qu. Na prishe videon. E, tu mi ngjizu jeni a? Veç pak, veç pak, veç pak, bre. Veç pak, bre, mu trem se jena tu më bre mi bo dësi sene me inë sistema, bre, me... me bo si video, me... Ase nuk e kena kur gjë për të kesh. Të kisha ditë që ashtu edhe unë nashta kisha mujt me një mu. Liridonit vogël dhe laf, fort e kështë knasë nëse e kështë një mu. E, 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 për Gigjën kishe hinë se vëp, minimu një 30 minuta, Gjigja të kish tok 50 euro në dorë, me njere. E gore, a? S'merrna me Veç ju. pak, veç pak, veç pak, me motra se o, për një me e kena, be, seriozisht e kem. O, veç jena të dosh me një sistem, kur gjë, jena të bo si pranka me bo. Për një me e kena. Okej, ty po të besoj pak. Faleminderit. Ideja është shumë e thjeshtë. Amo nuk e përsëriti dy herë. Po do më na unë ideja? Për si video? Ngoni, se thash nuk e përsëriti dy herë. Okej. S'pe përsërit ka dy herë. Dy herë s'pe përsërit. Ngoni. Përshëndetje. Përshëndetje, unë jam Liridon Latifi. Jam djalë serioz dhe jam kërkim një vojze qikë. Veqa? Po dhe, çka që? Unë jam djalë i thjesht. Ti çfarë moshë kërkon? Një djalë serioz, punëtor, të edukum. Je, më shtani se kam edhe për ty. Nuk e gjigje i keq. Faleminderit. Qenë shtu pe, pe pika gjysë kile. Kështut, unë e kom qef gruja më konë me afat. A din jo me afat s'ka du. Unë kom qef gruja a din me këshyr futbol me mu. Kom qef gruja me pas kirin, me leje, a din, se unë nuk kam. E kom qef me ma majt ballin, a din kur t'villi, që mos me t'bo helaq ty. Kom qef a din kur flej me më shtrëngu kështu, a din me marrë një gji edhe me më knu një nulle, a din e, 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 e. E që dole ti qështu? Mos po dhem barku. Ku pe din bre? Ku, ku e hangre një farë dyneri, fort ynyrë kish pas. E tash po më kap naj farë prelidhi, a din e po të bona horë midis sokakit, më i ke barku. E qështu të? Edhe? Edhe kom qef me udhtu larg, në Suharik, në Ferizaj, në Lipjan, në Mitrovicë. Nëse në Mitrovicë, ja se pak rrezik. Mirë shumë. A ma jap? Nga të qipsha. Uj. Unë për veti e kisha dasht një djalë që është i gatshëm me jetu vetë. Qysh edhe më martu edhe me jetu vete? Që u birë, që që më venin. Që të libi birë si halo së njoftum? Qëtë moment e prita. A këshyri filma e vizatimor? Këshyri na herë më pëlqejnë. A të pëlqen Tom i Jerry vogël, a Tom i Jerry madh? Tom i Jerry vogël. Na, fuck off, jo. Një shikim të parë për më pëlqen. Po, je, Pyetja njëjtë shkon edhe për ty, a Tom i Jerry vogël, a Tom i Jerry madh? Tom i Jerry madh. Uh, ja pasharin të njetit. Faleminderit shumë. Po më duket që keni diferencën mosh pak si shumë. Dashuria nuk njeh mosh. Kur po u dashuroshe, po u qëroshe. Prej sodit, pensionin bashkë kena me hongër. Po me rëndësi mu konë të lumtun. Po, po, këtë, e mira e kësaj pune është që muj me pas edhe gru, edhe nun, edhe hall, edhe teze, krejt muj me pas. Zemër, a shkojmë që tash? Po, shpirti hallës. Hajde.